Rakitisht, po me ato nuk kom bu foto. Realisht, se une e fanë se Realit edhe Hyper Barcelona, në kështu që me të vetëmi që s'kom bu foto, se kom qenë fanë se flakt e Real Madridit, para me ndo, dhe me thonë, e kom thonë ju, e kom refuzu, a për edhe si sfida. Ka shumë gjana që s'din publiku për mu, edhe për që ato ndoshta është ajo privatësia që une e maj shumë të mbyllu, kështu hermetikisht, se kam dëshirë disa gjana mi majtë për veti jo për publikun. Genta, si kanë qenë fillimet tuaja në karrierë, a keni pasur paragjykime? Sigurisht që po, edhe po besoj që edhe ti e përballë me ato paragjykime. Tu e marë parasysh që kom qenë një ndër të parat që nështë taj kom thyrë këtë tabun që femnat me sport, ka qenë viti 2014, kampionatin botëror në aso kohë, kur kemi startu për irtë parë me emision live, edhe sigurisht që ka qenë shumë sfiduese edhe as pak e letë. Për të risa, ende vazhdojnë këto paragjykime që femnat nuk kanë të bëjnë me futbolin. Kishim edhe rastet e tila. Exakt, kështu që... Atëre, me cilin moderator të sportet nuk do të moderoje asnjëherë, përveç ndrecës normal. Ndreca, ndreca, veç ndreca është. Do me thonë me krejt kisha mujt me ndrecën jasë, kisha mujt me bukur një. Po, cila moderatore sportet nuk të pëlqen nga mënyra si moderant? Që të si pjesa tjetër e studios? Nuk isha thonë që nuk më pëlqen, pasi që si cila prej nesh e ka ndoshta stilin ma të veçant, ose stilin ma ndryshe, edhe, po, fix, e karakterizon në diçka, kështu që s'kisha me cek asnjë emër. Atëre, Genta, me cilin futbolist senior botëror nuk do të bëje intervist asnjëherë? Mario Mandžukić, definitivisht. Kom qenë, do me thonë, me krejt lojtarët e tjerë, kom bo foto, kom folë, do me thonë, jam të folë për Luka Modric, ka qenë Kovacic, ka qenë Rakitic. Ivan Rakitic, po me ato nuk kom bo foto. Realisht, se une e fanë se Realit edhe Hyper Barcelona, në kështu që me të vetëmi që s'kom bo foto, se kom qenë fanë se flakt e Real Madridit, para me ndo, do me thonë, e kom thonë jo, e kom refuzu, a për Mario Mandžukić nuk e kësha bo intervjistën është ta me këte asnjëherë, sepse nuk kom ka pëlqy sjellja ti shumë arrogante, qoftë edhe me media kroate, do me thonë me gazetarë ka qenë shumë i, ndoshta jo, si ka mirë prit mirë. Kishin, do me thonë, kritika edhe mediat kroate ndaj ti, se nuk ishte as pak i hapur me ta. Apo nga të regonë si ke kalu për gjatë këti mojë, që ke qenë pjesë e Euroduelit? Definitivisht, po më dhimësë që po përfundonë, pasi që ndoshta kemi qenë pak ma të fokusum të eksporti, të ekipe, të komtare, të gjithë shka tjetër, ljarkë politikës. Po. Kështu që po më dhimësë të vetëm për... Po cilja në njës ka përqyma tjepër? Faruk Satoci, Bilbil Sokoli, apo Lirgo Leci? E pa tash kjo pytje se me thonë Faruki, i dhohet Bilbil Sokoli, me thonë Leci... I dhënohet Faruki, kështu që... Në kullë është ma që do. Qa? Jo, definitivisht. Profën, për shambull, profa është ma detajist, elaboron, hen ku s'duhet nga njëherë, e tjirë shumë. Për shambull, Faruki është taj që është ma temperament, bërtet, po më funditës, krej qafët. Si aqëllon rezultatet. Krej qafët. Po i dolin.